Mirë se keni ardhë. Ju falenderoj për prezencën që jeni këtu. Ndoshta unë këtë ditë sapo kam ardhur, sigurisht nga Tirana te shtëpia jeme, edhe e, në ditë shtunë zakonisht unë vi gjithmonë bëj prova me orkestrën. Këtë herë po bëj prova në kuptimin me e, grupin e medias për arsye sepse e, desha të të paraqes diçka në lidhje me orkestrën simfonike, të cilën është, siç dihet, është bërë shumë problematik këto kohët e fundit në media, edhe me duke qenë edhe unë drejtor artistik për një vit edhe më përpara dirigjent i kësaj orkestre, sigurisht ndryshimet që bën këto dhe lajmërimet që bëri Bashkia e Shkodrës, në mënyrën pa asnjë lajmërim tek unë, dhe në mënyrë të habitshme nëpërmjet Facebookut, e pashë të arsyeshme që edhe unë të reagoja në këtë lloj mënyre, me thënë drejtën, m'u duk shumë e paarsyeshme dhe s'kam asgjë me zëvendësimin e gjërave, por me pa lajmërim, pa asnjë të paktën etik norme për punën që mund të kemi bërë, edhe kjo më bani që të sqaroj ca gjana në lidhje me këtë. Unë, siç dihet, me këtë orkestër kam fillu punën shumë herët, që është vitet 82, domethënë 82, 91, bëhet fjalë për 10 vjet, ku sigurisht ka qenë kulmi i kësaj orkestre dhe Në vitet 91, kjo orkestër u shpërba për arsye të ndrimit të sistemit në atë kohë dhe më qëlloi mu për fat keq që të isha dirigjent dhe isha në Radio Shkodrën, kur sot në atë institucion orkestra bënte prova për 8 muaj dhe më më erdhi shumë keq që u u prish. Nuk u prish vetëm e Shkodrës, po u prishën në shumë orkestra që ishin edhe qoftë edhe në të gjithë Shqipërinë. Do të thotë e Durrësit, e Korçës, e Elbasanit, dhe kjo për mu du t'i bi shkurt ishte një ndër gabimet e kohës shumë të mëdha sepse mund të mbashin një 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 bërthamë që ishin institucione tepër të fuqishme dhe kishin historinë e vet. Shkodra dihet që në atë orkestër kanë punu mjeshtrat më të mëdhej, Duhet e nis nga nga Preng Jakova, nga Gjon Kapedani, nga Tonin Daia, deri te mjeshtri, te mjeshtrat më vonshme profesionist, Bert Paparisto, po edhe te profesionistët si Ermir Krantja, pastaj m'u desh të vija në moshën 22 vjeç të drejtoja kisha këtë fat Orkestrën Filarmonike të Shkodrës. Dhe kjo Kjo ndalesë e orkestrës sigurisht që kishte ngel peng. Në vitin 91, siç dihet, bëj kronikë timen, më thirrën për të shku me drejtu orkestrën radio televizionit, ku atje pastaj në 91-shin deri në 32 vjet me radhë, kam drejtu formacionin e dihet e orkestrën simfonike të radios. Përpara se me dalë në pension, më kisha pikë dobët Shkodrën, si Çdo qytetar shkodran, siç e shihni ju këtu, na kena lagjen, kena të afërmit, kemi historinë e fëmijës, kemi historinë e shumë gjanave të, të mallit për këtë, se ne nuk shkum atje për, unë nuk shkova thjesht e doja Tiranën, por shkoja ndoqa rrugën e profesionit dhe nuk ndoqa se po të ishte orkestra, unë nuk do lëvizja nga Shkodra, duhet ta dini këtë, dhe sinqerisht Më erdhi shumë keq në këtë aspekt që pse Shkodra mos ta ketë prap orkestrën. Kishte ardhur koha që e shifsha që unë kisha mundësi ta ban, ta ban, ta bëjsha këtë punë sepse gëzosha edhe eksperiencën e viteve dhe ke thjesht mora një takim në atë kohë me erdha për festivalin e fëmijëve, mos gabohem, isha në juri dhe mora një takim me kryetarin e bashkisë të asaj kohe që ishte viti 2022, mos gabohem, ishte Bardh Spahia. I thash, a mund të takohemi? Patjetër, tha Jetmir. Nga java, lamë edhe, lamë takim dhe u takova. I shpjegova gjithë historinë e kësaj pune, sepse shumë ngjarje edhe shumë, domethënë, nuk diheshin, dhe i thash që jam gati që ne të ndërtojmë orkestrën simfonike tonën, se kështu, kështu, kështu. Nuk e njifsha Bardhin, e njifsha vetëm njifsha t'jatin, ku kishe pas një rast që kisha vizitë dhe kisha respekt për shumë për t'jatin, Bardhin e njifsha kështu si figurë, por nuk kisha që e njifsha, si me thonë, nga afër. Duhet të them dy fjalë. Ishte një pritje e jashtëzakonshme dhe neta jo më tepër se gjysore. dhe diskutova për orkestrën se si tek. Ai me një interesim shumë të madh tha vetëm dy llafe, që Jetmir tha do të mendohem dhe do të them. Do t'ja përgjigjem. Më bëri përshtypje kjo, sepse sigurisht një gjë kaq e rëndësishme nuk mund t'u zgjidhte për çerek ore a gjysë ore dhe duhet të them edhe mas tre mujve erdhi me anë të një instrumentiste që ishte në atë kohë që punonjëse bashkie që kishin bërë gjithë pregaditjet e mundshme me orkestrën, me, me anë ligjore, më tha Jetmir do bëhet orkestra. I thash, bravo qoftë. Kjo është historia e fillimit të Orkestrës Simfonike dhe në janar ne kena fillu provat e 2023 me orkestrën e Shkodrës në mënyrë që një grup i cili u krijote në kuptimin mas sa viteve dhe me një pagesë të rregullt siç ka qenë përpara vitit 90. Pra, një institucionalizim, ja, që e thash, i, i, i kësaj orkestre. Tani, e, filloi normalisht me shumë problematika, ku duhet ta them që duhet ta them që të vërtetën që Shkodra në këto vite kishte shumë pasoja dhe kjo vite shumë nga brezi i ri kryesisht, të cilët kishte mungesa sektorësh, mungesa në harqe, mungesa në veglat e frymës, shumë ishte deficitore dhe kjo më, më shqetësonte, nuk ma edhe vetë mu që kisha ardhë disa herë gjatë tyre kohës, gjatë tyre viteve, me ba koncerte, qoftë nërmendjes, qoftë shumë aktivitete që isha i ftume, i ftuar, më kishte met mendja që ishte kjo gjendje, nuk e pritsha. Sinqerisht, me shumë dashamirësi dhe me shumë e, për kohën që një atmosferë e jashtëzakonshme dhe arritëm të fillojmë provat dhe për koncertin nuk ka nevojë të flas, qe një vit jashtëzakonisht i suksesshëm dhe nga ai koncert, nga ajo datë e krijimit të rikrijimit të orkestrës, nuk u mahnita unë si vetë si dirigjent që kisha një satisfaksion që s'kisha pa një herë në jetën teme, kupton, të çohesh gjithë salla në kam, e të çohesh gjithë orkestra, që, dhe me dy fjalë kuptoshe atmosferën e, e shkodranëve, sa kishte munguar dhe çfarë dëshire dhe dashurie kishin këto njerëz për artin, sidomos kjo situatë. Tani ç'ndodhi? Sigurisht situatat politike ndryshuan dhe erdhi pjesa tjetër e politikës, që ishin PS-ja. Në atë kohë ishte PD-ja. Po të them të drejtën, unë kur erdha këtu, nuk erdha me me atë kuptimin që kush është në parti. Unë erdha thjesht për me bo muzikën, për me bo artin, domethënë, në qytetin tem të Shkodrës, s'isha pjesë e politikës, se s'kam kenë, as kur, kam, kur ka kenë kohë të komunizmit, duhet ta sqaroj me shumë veta, këtë për kulturë kështu, deshën me fusin parti në atë kohë, por s'isha unë për atë punë, e kupton, nuk isha gjë as me partinë, si me thënë, po s'isha për atë punë që e disha që jam vetëm për këtë pjesë dhe ça hoqa mos me hi. Nuk kam hi, nuk e pranova. Jo kështu de facto, po këto që kanë jetu me mua e dinë atë histori. Po kështu dhe kur qe puna për mrapa, s'është sekret ta them, kam qenë pjesëtar i 2 prillit, le ta marrin vesh gjithë, E kam asistu në atë ditë, kam pas edhe shokë mi aty, që i kam njoftë që kanë kenë, por de facto pjesëmarrja politike është e drejta gjithsecilit për vedi për diçka, por e përmenda këtë sepse nuk jam azhurnuar as në pjesën mrapa, me asnjë parti që të them që të dal të kemi tezë ose të futem dikun, por kam ndjek rrugën e artit për 32 vjet, s'kam pas një problem partiak kun në lidhje me artin. Problemi ndodhi këtu, shof historinë me pjesës tjetër. Pjesa tjetër sigurisht e, e, fillun programet dhe që këtu, du të them që me programin e parë që filloi, pash që kishte ishte një shqetësim, ishte koncerti i e, Ramë Lahit. Pse po marr si koncert? Po marr si ishte një koncert i cili nuk e disha se ishte aprovuar, duhet ta them këtë, s'i disha akoma dhe mirë rregullat se si funksionoshin bashkia në atë kohë, domethënë para dy vjetëve sepse kisha idenë e shtetit që ishte para 90-ës, se si funksiononte, funksiononte në një mënyrë tjetër. Kishin dalë ca rregulla që unë teknikisht nuk u merrsha me këtë, po u merrsha me programin e orkestrës. Dhe faktikisht hyri ky koncert dhe Ky koncert për mu qe aq sa qe i fryrë në kuptimin për të realizu diçka, aq na krijoi edhe shqetësime, më krijoi shqetësime të paimagjinueshme brenda. Pse? Sepse e, ne me programin që ishte aty, e, Nuk dishim gjë dhe u do të ishin shqetësuar, duhet thënë edhe kryetari i bashkisë shumë, sepse do të realizohej gjithë ai koncert që e mora vesh mrapa, pa dijeninë time, nuk dija fare. Dhe, sinqerisht, mora përsipër ca gjana, për mos dështonte, dhe vuna punën vi në mënyrën time të organizimit për momentin me sinqeritetin më të madh, pa hi me pa se si e tek. Po pash këte, pse e përmenda, pash këte sepse pash që ky ky aktivitet më krijoi shqetësime se erdhën me thënë që tashi hiqe këte dhe në vend këtij do vetë ky. Më fal, kjo s'më ishte ndodhur 40 vjet, jo, 30, se një rast mund ta kemi pas edhe më përpara, që këto, si, thash, të heqet, duhet hiqet ky, në vend tij do vi t'i bi ky, s'do përmend emra. Kjo s'ka për të ndodhur, thash, asnjëherë, kurrë. Kishe këtë bine, ky që vjen me bo koncert, e din ku vjen? Po. Atëherë pritjen do e ketë fantastike, siç i presim ne muzikantët e të ardhurit, por që të vi ky të më thojë mu, ky do luj, ky s'do luj ose se unë s'isha në pult, se po të isha në pult, ky as hyte brenda. Ishin tjerë. Megjithatë, unë s'e kisha fare këtë, po më bënte përshtypje kjo dhe këtu u futa në kontakt me më lart problemin. Jetmir tha duhet ta kalojmë, duhet ta bëjmë dhe problemi është po, po këto gjëra nuk bën kështu. Se këto s'e kanë idenë si funksionon orkestra. Si mund t'i thush një pjesëtari të orkestrës që ka 30 vjet që i bjen aty, që i ka bërë kush e di se sa koncerte, ik ti se do vinë kushini këtij, ose do i bin ky tjetri, ose kjo nuk bën, edhe kush, edhe këto ishin instrumentistat ndër më të mirë të orkestrës. Pra të njoftun, figura të njoftun në Shkodër që kishin organizu kush e di se sa koncerte. Dhe këtu ndërhyna në mënyrën më më di kështu të prerë dhe komunikova me lart se s'dosha të prisha edhe atmosferën e koncertit, por pash, domethënë një një reagim, domethënë të të jashtëzakonshëm që krijoi probleme të mëdha sepse kushdo me kanë edhe këtu ku jeni ju, thonë ti tash mjaft me këtë se s'do vi, s'do bësh më ti, po do vi ky ta bëj. Si që ka kjo punë? Nga keni pak, nga keni një këtë. Dhe E gjithë ky shqetësim sigurisht që më ra mu mi kry. Dhe e kam ndjekur deri në sekondën e fundit, pse që mos kishte një edhe një problem më të madh. Ky ishte sikleti. Plus ishte edhe realizimi e tjerë. Pse e përmenda? E përmenda se koncerti i parë që erdhi pjesa tjetër politike kuptova që e, ishte vizion tjetër. Dhe kishte njerëz që u ofendun kaq shumë sa maestro Sa unë bëra një bisedë direkte me lart dhe i thash tekstualisht, do ta them. Shkodranët kanë dinjitetin të parën që e kanë gjënë më të rëndësishme në botë. Mos harroni, është dinjiteti. Atë vend që i bën. Dhe të vi një prej anës anës dhe të guxojë të thojë në orkestër që hiqe këtë se do vetë ky, kjo me mu në pult nuk ndodh. Ndodh me këto që Në mënyrën se si e kalum, e kalum, dhe aty pash që të gjithë pjesa jonë që ishte këtu, bashkë me mu në kry, mrapa sot, arsyetoj që këtu Jetmiri është quajtur jo pjesë, domethënë, po më kanë politizuar si ndoshta si person, bashkë me shumë vetë tjerë. Pse? Sot arsyetoj këtë. Sepse e para punës, pash mënyrën se si organizu, ku të paktën për i ftesë që u çu gjithë ushtria në kam, u çu gjithë qeveria në kam, u çu gjithë u çu gjithë pushteti s'na leshin me shku as me makinat tona, po një angazhim i sikur, më fal se po them, papa të kishte ardhë, nuk kisha parë shumë angazhim, kështu më bëte përshtypje, thushe, si është e mujtun. Nese, më thanë, a ke ftesë? Jo. Atëherë do të japim ftesë dhe shkova me gjithë gruan teme me pa në Çirokë se ndjeksha edhe aktivitetin. Duhet ta them origjinal. E din ku më caktuan për herë të parë që më kishte ftu bashkia në orkestrën të cilën isha qenë krijues bashkë me këtë që të përmenda dhe atë shoqen tjetër që kishte bërë të flautin që kishte bërë gjithë organizimin e orkestrës. Radha një, karriga një te dera me gjithë gruan teme që më vite zor me ne se më thoshin maestro, njëri maestro tjetër, më Sinqerisht, po, disi as ai ishte një dron që merrte shfaqjen dhe pjesa më e madhe ishin të ftuar prej Tiranës, ta shoqata, da ne, kryesisht, e kupton, një pjesë kurse të vërtetët artistët që ishin, s'ishin kërkun dhe u detyrova me thënë, a di çka ti me shoqë? Ngrehu prej këtu. Një të shkoj, një të marr taksin, se ai që ishte 6000 lekë nga Shiroka deri këtu ku jena na. Edhe u detyrova të ikja dhe pashë se çfarë, se çfarë bëshin këtu. Më bani jashtëzakonisht përshtypje. Dhe sigurisht pjesa mrapa është edhe më dramatike. Pse? Vishin koncerte të radhës, s'shifja asnjë interesim. Dhe ishin koncerte, kur të them, të niveleve që po pregatishin. Njëri ishte i muzikës së filmit, që ishte një koncert, tre orë koncert, që bënte fjalë për muzikën e filmit shqiptar dhe muzikën e filmit të huaj, dhe kur i tha që ne kemi n'dorë këte, u, u shqetësu. Si? Po, ja ku i kemi, thirrni kë doni, hajde ta bëjmë, janë ca lek për t'u hedh, e tjerë, S'e kemi të mujtun na ne po ne si thash? Po. Asnjë ndihmë. Asnjë më ardh me thonë çe tu bë më, më fal, a ke një gjë si e tek. Kjo filloi më bëri përshtypje, që s'vite kërkush m'u interesu se çfarë po bën ti. Kishim një gjë kaq të madhe në dorë që sot po ja them tashi, po të shihni ju jeni të medias, është një koncert i filmit që po bëhet në Tiranë me X orkestër dhe kanë dhënë lajmërim një muaj para që thonë kush merr biletat më herë 10% ulje etj etj etj. Kur ne në Shkodër e kishim gatshëm në orkestër dhe vetëm na donte thjesht me na ndihmu me e nxjerrë në skenë. Megjithatë, ndodhi gjë tjetër. Ky ishte koncerti i dytë. Pra, koncerti i parë ishte marramendës, qoftë edhe nga ana financiare. Koncerti i dytë, atëherë u detyrova të thjeshtësoj, të thjeshtësoj e, programin. Dhe bëra vetëm një të pestën, do thotë vetëm muzikën e filmit shqiptar. Ç'ndodhi. Prit se po vjen dikush me më prit absolutisht. Ndodhi fatkeqësi që ndodhi me ato ngjarjet e mbytjes së atyre fëmijëve, sigurisht qëlloi në atë moment, po koncerti jonë ishte koncert homazh, ku ne kishim Kujtim Laro, do të thënë që u bënte fjalë për ato fëmijët që që kishte një ishte një koncert simfonik dhe i kemi bërë një nder asaj familje, unë nuk e nuk i njoh personalisht, po i kemi bërë nder atë natë me gjithë orkestrën, një minutë që majtëm heshtje me gjithë sallën, unë e kam të filmuar, doja doja transmetoj Shkodrës ta ketë veç edhe atyre, që ashtu emocioni nuk kam parë ndonjëherë, domethënë edhe lojën e orkestrës për të nderuar edhe për të ulur sado pak dhimbjen atyne njerëzve. 20 minuta përpara, më thanë Jetmir, nuk do kesh sallë, nuk do kesh to, pashë që s'kisha as kërkend. Nuk kisha as atë që kisha punu 3 muj. To doshin krejt i toja, nuk bëhet, ishin gati mos u bë, s'kishin lajmëru kërkend bashkisë, dhe doshin vetëm që t'i thojën s'bëhet. Unë këte, që të hethsha 3 muj punë të orkestrës, që ju pagushin për këtë punë, u pagushin, ta hethsha në tokë, ishte skandaloze. Atëherë bëra këtë, këtë punë që mora vetëm një pjesë. Dhe nga kjo pjesë mora, siç keni ju kamerat sot, ato që do inçizonin koncertin. Më thanë do i kesh, nuk merre. Ja futën kot. Dhe u detyrova me i marrë personalisht. Kam shku kam marrë dy djem të thjeshtë Tirane, të cilët i njifsha nga festivali, kishe pas festivale disa herë, edhe sa kam marrë, më thotë, një e Jetmir, thotë, kam marrë nga Zvicra, të lutem, i thash, mos më thuj jo, po do nisesh për Shkodër, më thuj sa bën pagesa, se aq dijesha që kishte pagesë të caktuar për këto që bëjnë mikrofonat për të inçizuar orkestrën dhe për të dëgjuar në sallë, i thash mos më pyetni sa tek, po do ma bësh edhe do më vish në Shkodër me me e bë. Mirë, mirë, thotë, në 10 sahat nesër më prit. Ça ndodh? U bë koncerti dhe sigurisht që pat i sukses shumë brenda dhe mos ta harroj e, ishte koncert me një, me një shumë shumë vogël, domethënë s'po hy në kështu, po absolutisht fare, por ai që ishte met borxh isha unë. Kisha hy 2 milion borxh, 1 milion e gjysë ishte kjo e fonisë dhe i 500.000 lekë do jepja atij që bën që bën quhet tek ne postproduksioni. Ai që hek të e bën këto quhet postproduksion dhe thash me siguri do i rregulloj mrapa dhe më dhanë fjalën që do të japim, do të ashtu, pra se ishte fjala për shtetit dhe kur vjen puna 6 muaj, neta 4 muaj, po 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 e ke të sigurt njëri do ja sa të gjej momentin, jo, fund, e që s'mi dhanë, por ngela borxh, unë pensionist, ngela borxh me me bë aktivitetin e kësaj orkestre, se më vite keq, jo për një asun, po të ishte për lek këtu, as ndodhte që unë visha të lusha durt, prej Tiranit prej 200.000 lekë aq është, 200.000 lekë shkoshin naftë, sa e kisha pro me shku më ardhë. Pse e përmenda? E përmenda sepse që që ndodhë mrapa? Ky koncerti që u fry shumë, ky Ramë Lahi që u ba, ky s'ka asgjë sot, s'ka asnjë audio që me dash me pas, ore ku është koncerti, ku s'dihet, ka vetëm një lajmërim këtu, edhe kanë ba dhe gja skandaloze që në vend ti ky që kënon, vend që me kanë orkestra jonë, çka kanë vu, kanë vu orkestrën e Stamolc. Më ka shku mendja mu feju orkestra Stamolc. Në vend të orkestrës Stamolc dalin shqiptarët, orkestra jonë lun. Kënej mrapa audio e Stamolc. Kulmi nuk kishte ndodhur ndonjëherë, i tham, a jeni këtu? Po si mundeni me bë këtë punë? Që unë të luaj me orkestrën, ju do veni orkestrën e Vjenës? Po çfarë do thojnë ato për ne? Dhe ato, shive, ju e dini filmin tuj ti, atë aparaturën tënde, kush i bjen ti i bjen. Ishte një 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 idiotizëm mbrenda stafit dhe pse po përmend? Sigurisht që fitova diçka. Shihni këtë që kam këtu? Fal. Ky është kompakt disku i muzikës filmit me muzikë shqiptare i parë i orkestrës simfonike të Shkodrës. Këtë fitova sigurisht me këtë rast. Do thush si jetë mirë, si me dëshirën e madhe për të dhënë ato mundësi që kishim dhe për të bërë atë që bëmë. Dhe çdo koncert që kemi bërë është i reklamuar, është në çdo media, s'po them YouTube e këto, dhe s'ka nevojë t'ju them, hyni dhe shifeni se çfarë flitet për orkestrën e Shkodrës. Tani, i përmenda këto raste, sepse deri në momentin e fundit ishte koncerti tjetër që ishte i radhës, s'po them, më keq. Asnjë person për Luleborën, asnjë ndihmë e tmerrshme dhe shkoshin u ankoshin që kemi probleme me orkestrën. I thash, po si e keni bërë këtë? Po, po mirë, ju e dini që orkestra ishte, si me thënë, Lulebora të shtunën, kishte nxjerr shpallje dhe 5 ditë të orkestrës kisha kohë për të bërë Luleborën kur s'kisha asnjë njeri. Po mirë, ju i keni lajmëruar njerëzit? Po janë lajmëruar kur muzikantët më thoshin s'dim gjë fare, më se s'na ka thënë gjë kush. Po mirë, po si do e bëni ju? Po ne si kemi në punë njerëzit që kemi ne tonët që t'i themi, hajdeni tash. Tanë fillojmë, se janë nëpër punë të veta, njëri atje, tjetri atje, tjetri në radio, tjetri këtu. Si do e bëni? Po, po ja, do fillojmë se mos i marrim. Më fal, s'bën asgjë. A di me çfarë me kam bërë? Me kalamajt. E dini ato çunat, i keni pa ato çunat e ri që i kam në orkestër? Janë ato, sepse të tjerët ishin gjithë azhurnu. Shoqnisht, ti Fatmir do vish për, lutem, të hanën do vish masdite për hatrin tim, ta paguajnë rrugën, për. Nese, më në fund, arrita të dal disi dam, sepse sigurisht nuk duhet të jem modest, eksperienca bën punën e vet dhe unë e di si bëhen festivalet, sepse mund të jetë i 51-ti festival që bëj, por duhet të them vërtetën. Qëllimi ishte që orkestra është pengesë, orkestra nuk sa herë kemi koncert me orkestrën, orkestra ka probleme të mëdha, sikur këto kishin ardhur orkestra i qanin gjithë hallet e orkestrës dhe nuk e dinin se ç'do të thote të menaxhoje vetëm të ishe në pozicionin tim të menaxhoje orkestrën në kushtet që ishim ne. U zgjata paksa, sepse jam edhe pak të tregoj të vërtetën. Kjo histori që e treta, atëherë kuptova që këto prishin që unë të ikja, që të thoja, më falni, pa truni, më falni me shprehjen, unë, kjo ishte e sigurt, ishte vunë plan, që ky s'është pjesë e jona, është tjetër kuj, mundësisht në këtë mënyrë, se kështu ndryshe kishin të vështirë nga ana kështu, dhe që ndodhi? Ndodhi koncerti i fundit ndërmendje. Dhe koncerti ndërmendje Po ju them, s'kisha as udhëheqjen artistik, deri ditën e fundit kishte problemet e veta, s'kisha asnjë nga përfaqësuesit e bashkisë. Më dote të bëja dritat ndriçimin, më dote të bëja vendosjen e orkestrës, vendosjen e podeve, nga do rri kori, nga do rrinë kalamajt, nga do hynë këngëtari, nga do... Më fal, i kisha kalu këto gjëra, e disha situatën, po sinqerisht më bëte përshtypje që si ka mundësi që nuk kam një ndihmë në këtë aspekt. Si përfundim, prapë s'du të jem modest, ja dolëm. E bëmë, me shumë sukses, doli, por unë kisha shumë pretendime tjera, dihet ajo punë. Tani ç'ndodh, mas kësaj historie, të suksesshme, shku mu çlodhi çik se ishin edhe ditë të vitit të ri, kur dëgjoj konkurs, orkestra konkurs, me thënë drejtën, të jesh drejtor artistik i një orkestre dhe të marrësh vesh dy ditë para që ma, për mas dy ditëve ka konkurs, kjo ishte e tmerrshme. Kjo ishte e tmerrshme. Si ishte lodhë. Si? Konkurs? Po. S'disha gjë fare. Po për që? kemi rregull që ne duhet të jemi në rregull, që ne të zbatojmë t'i vëmë gjërat në shina, që ne bëjmë kontratat e reja, tu kanë maru kontratat dhe do bëjmë konkurs me të gjithë, sepse kemi ankesa, na kanë ardhur ankesa, kemi kërkesa që të futen në orkestra etj etj dhe duhet të bëjmë konkurs sipas rregullit etj etj. Me thënë drejtën m'iku truni. Edhe i thashë, më falni se ishim gjithë stafi, se sekret ta them. Gjithë stafi. E para konkurs për të bërë duhet minimumi me lajmëru njerëzit një muaj para. E dyta, për të bërë një konkurs, i thash, duhen programe të veçanta për atë që bëhet konkursi. E treta, nuk ka ndodhë një herë që të bësh konkurs me gjithë orkestrën. Bën konkurs për ato që ke nevojë. S'ka ndodhë as në radio, as në opera, në asnjë vend botës nuk ndodh kjo. Ndodh vetëm për ato që dikush, më fal, del në pension, dikush ikën nga vendi, dikush nuk ka qef të vijë ma, janë shumë arsye dhe atëherë drejtori artistik jep alarmin dhe thotë kam nevojë për këto vende, edhe pse jo, a dhe ne. Por ti bësh konkurs Tinka Kurtit, më falni që po marr shembull këtë, për me hy në dramë, kjo ishte e tmerrshme. Domethënë, kishte 30 vjet ka, kush është Tinka Kurti, ose po marr Zyliha Milotin. Ti thush Zylit, do vish të bësh konkurs që të futesh në estradë. Tashi kush e kupton këtë punë, se ato nuk e kuptojnë. Ato janë niveli më i ulët që mund të kemi parë i stafit që ka në bashki me kulturën. Nivel zero. Këtë duhet ta them, që ta marri vesh mirë, që punën e parë që duhet bëj, edhe kur mos të jem unë, duhet të zhduki komplet stafin që ka. Komplet jashtë niveli. Atëherë i thash, më falni, anulloheni. Se s'ka si të bëhet kështu. Që të marr unë, instrumentistë janë në radio, që kanë 30 vjet që i binë, që t'i them, hajde të lutem me bo konkurs, që, që do futesh në orkestrën e Shkodrës, kur ato vinin me dhe që ti, që ti, ti kërkojshim faleminderit që ju na ndihmoni, që vini prej anës anës, në shin, e në breshën, e, e kështu, ishte e tmerrshme dhe komunikimi me orkestrën po të kishin nigjuar këto që i kanë bërë këtë punë në këtë mënyrë, ishte për të ardhur keq. Maestro, çka ndodh, ç'është kjo, ç'është ky budallik maestro, mos ta ulni kaq poshtë maestro. Maestro, na vim vetëm për hatrin tand, sepse kjo që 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 bëhet është një skandal. Më fal mirë. Tani ç'a ndodh? E pashë që këtu ishin zero dhe do të dështonte çdo gjë. Faktikisht do dështonte çdo gjë. Pse? Se s'i dinte kërkush për zot. Ti e ke bërë konkursin, shko ti, që i ke dhënë urdhrin, po? Bëje. Mirë po, Nuk kisha hallin që do bëte konkursi. Po dështoj, po dështojmë, po dështojmë, problemi ishte këtu. Që mirë po e bëjmë, po ça t'i themi këtyre që do lujnë, ça të lujnë. Aty pat edhe ironi, pat edhe një tallje, një një erdhi lujti për shembull, për më më dhe në. Mirë po, e lujti kaq mirë, sa i thash, bravo, të lumtë. I ra kaq bukur, hajde këtu i thash. E dija që i kishte me ironi atë punë, s'kishte faj. Nëse temperatura minus një, atëherë kur pashë që këto duan me vepru kështu për shumë arsye tjera, atëherë i kalova, bam, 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 se i njifsha gjithë. I thash dëgjo, do marr përsipër konkursin që ti të rregullosh këto gjëra. Që orkestra mos jetë më 8 muaj, siç e kanë bërë, nga 10 muaj t'i bin orkestrës të heqin 2 muaj, dhe pjesat një, një pjesë të jetë 20 veta, dhe pjesa tjetër të jetë me kontrata 8 mujorëshe dhe pjesa tjetër të ishte me kontrata 3 mujore dhe t'i marrim, t'i vejmë frikë aty, të ketë rregull, që të kenë frikë ato, që këto 3 mujore kush nuk vjen t'i heqim dhe të marrim simas si duam ne. S'ka rëndësi a janë të Shkodrës. Ne duam më të mirët këtu, të jenë prej Sarandës, të jenë prej Fierit, të jenë. I thosh, si? Orkestra në radhë parë është e Shkodrës. Këtu s'jam me ju. E kanë shkodran, të parët kanë drejt shkodran, masanej kur s'kan pas shkodran, kanë manovru me që janë tjerë. Do thush që ka një shkodran që është anku, më fal. Mund të ketë edhe një rast, po s'din vërtetën. E vërteta është se më kanë bak, edhe ato që kanë dash me marrë, kanë pas probleme dhe i kam thënë që këto duhet vinë, ky duhet vinë, kam dash ve edhe vetëm, kanë thënë këto jo. S'du të dal me emra, më kanë thënë kyt jo, këto jo, që i kanë edhe lidhje ndoshta. S'po jap emra se s'ja vlen. Ato s'dinë gjë, po fakti ky është. Që unë elementin shkodran edhe atij që kishte drejt, sigurisht që do emroja dhe hyna në konkurs që ky të kuptonte që unë do kaloj këtë budallik këtyre, por që të realizonin këtë pjesën tjetër. Plotësonin këto kushte që të kishte këto gafa që kishin bërë pa lajmëru kërkend, mbledhje dikund me një me një tufë tjetër që janë militantë që i majnë mbledhje atje, që janë ca. ca lëpirsa që i, i, i mësojnë se ça duhet me bo, sepse Jetmiri ka bo privat, Jetmiri e, kështu e kështu, dhe e çunë këtë denexhe ça bëhet deri tani. Ça ndodhi? Se du ta them vërtet. Masi u kapërcy kjo punë, kuptova që ishte një shqetësim tepër i madh. Edhe ajo që i shqetësonte ishte autoriteti im. Nuk ishte problemi që si shkoi, them shumë mirë. Problemi është mos nxjerr diçka. Që mbaroi konkursi dhe u doshin bërë këto pikët e konkursit. Ç'ndodhi? Tha mu, do bëhet kjo 20 vetë, nuk ka orkestër në botë, që të ketë 20 veta këtu, dhe të 30 të vinë me radhë. Orkestra është një ansambël, i cili funksionon bashkë, dhe këto është si një ekip që duhet mësohet të luajë mbrojtësi me sulmuesin, nuk mund të marrësh për, për një rast një tjetër, një rast një tjetër, të cilin ishte një praktikë që unë e kisha themelu vetë në Filharmoninë e Elbasanit, ata kishin vetëm harqet, që e bëra me radio televizionin, në këtë formë fillun e marrin ma vonë tjerët, por ishte një fatal për Shkodrën. Ç'ndodhi? Pata përplasje shumë mëdha. Në këtë pikë, me gjithë presionet e mëdha që ndodhën, s'po hi deri këtu, në këtë pikë unë nuk tolerova. Nuk ndodhi, thash, që Jetmir Bërvullushi të pranojë këtë dhe të bëjë firmë për këto që keni ju. S'po them për budalliqe të tjera partiake, të cilët me vite jo keq, por presionet atilla që kjo që është partiake, që ishte fitu konkursin, kjo, kjo duhet të hiqet dhe në vend kësaj të vijë një tjetër, duhet, hej, si thatë ju? Po, me mu, unë s'e kam bo tash 60 vjet, do e bëj për ju? Kjo s'ndodhi, thash, historikisht s'ka për ndodhë. Le, le dali kush, thash. Personalitete që janë sot që drejtojnë. S'jap emra se s'du t'jap, se janë fëmijë tanë. Por, nga ana tjetër, kishin ngatërru Jetmirin. Nuk dinin që Jetmiri as ja ka, dëgjo, kur jam mësu me kalu dallgët e vështira të, me sekretar të parë, me anëtar byrojet, me koncerte shumë të rënda në atë kohë që atë në atë kohë si s'u bëte fjalë për letra, s'u bëte fjalë që po s'realizove e dije si përfundoje, a di si m'u dukshin këto mu qesharak. Unë të bëj këtë, që kjo është më e zoja dhe t'i them se do jetë kjo, se kjo është për partinë, që ose ke një gjë që i ka bërë një gabim, hiqe. Ka bërë një shkelje, hiqe, ti e firmose. Po unë këtë s'e bëj kurrë. Mbjer një që është më mirë se kjo, që zotëron instrumentin, atëherë, po, unë jam vetëm me artin, me kulturën. Pse ju kam thirrë sot? E, arsyeja është pikërisht kjo, të cilin ça bën këto? Këto bën të pabërën. Kjo ngjarje që nxjerrshin konkursin kënej, shtyshin kënej, e mori media në dorë. E morën partitë. Përfundoi PD-ja, Këshilli Bashkiak, PS-ja mrapa, 4 PD-ja, 4 me të thënë drejtën e shpirtit, mu më vinte jashtëzakonisht keq. Që orkestra simfonike, që sapo e bom me, me shumë me, me shumë sakrifica, kishte përfundu në dorë të politikës. Dhe u merrnin, jepnin llogari aty, ca drejtoresha që i kanë aty, që kur i shifshe, m'u dukshin si ato nxënësit e dobët që s'kishin as zë, që i thotë zysha, ulu, shumë, ulu, shumë dobët, pesë, se s'dishin ka me amajt, më vinte keq që kishin përfundu orkestrantët në politikë. Tash këtu ndërhyj unë. Zgjidhja që bën, nga se s'dishin që bëshin, ishte kjo. Jetmirit, parin Jetmirin. Bam, si po e bëjmë, pa lajmërim pa gjë, caktoj një kolege nderuar që është jashtë, edhe unë e marr vesh nga Facebooku që në vendin tim, ka ardhur kjo kolegja që është shumë më re nga ana e. Tash unë për kolegët s'kam fol kurrë, s'jam marrë me kolegët historikisht. Por një gjë duhet ndërhyj të them. Ku jam prekur? Unë jam prek këtu. Unë duke qenë djalë Shkodre, me vite, unë e di historinë e artit shkodran. Dikur i kanë vrarë, i kanë therë, i kanë fut nën tokë. Shifni mirë, dëgjoni mirë. Dhe unë ato që kanë qenë muzikantat më që sot një brez edhe nuk i njohin, qysh me koncertin e parë, sidomos tanës andej, i kam marrë dhe i kam çu nga vorri, i kam vu në skenë, që t'i marrin veç çfarë tradite ka Shkodra. Pse? S'jam marrë me politikën. As kam shakën, thash, në tre anët kam shok, kam miq, kam mendimet e mia, por që të ngatroj këtë me politikën s'e kam bërë kurrë. Këto nuk munden me shkel artistët shkodran me një fudullek të pajustifikueshëm, me një Paturpësi, t'i thojnë Jetmir Barbullushit, asnjë fjalë, po kemi zëvendësu se ti ndoshta duam bimë edhe më të mirë se ty, ti s'po i them fjalë se s'duhet të nxjerri budalliqet e tyre, por në fakt me majtën vetëm eksperienca, qetësia që kisha nga eksperienca, po që të shkelin me këmbë sot, që është kjo situatë që të thojnë, të bëjnë rrafsh për tokë duke qenë gjallë, thojnë, zhduku ti se ti si, kjo është me shtyp për zjallit, njerëz e zot, njerëz që janë nëpër kryesor të artit, prandaj kam dalë këtu. Unë, misionin tim, që është e pafalshme. Edhe jemi ne, ne bëjmë si duam ne, ne vendosim kështu me diktaturën e dikushme që është turp t'ia thush kuj, kupton? Dhe pa i thënë Jetmirin që dëgjo Jetmir. Kushdo qoftë mund të thonte, unë kam mendim tjetër, e përsërita edhe një herë, kam mendoj që është më mirë kështu si them unë, siç kam pas raste në jetë, por pa lajmëru me një ofendim kështu edhe de facto, u gjinda para një presioni shumë të madh se nuk më kishin marrë vetëm gjithë orkestra. S'ka met, më thuj nga kush orkestrant nuk më ka marrë në telefon që ishin të shqetësuar, po më kanë marrë prej tanë Shqipnisë, më marrë prej Vlonët, më marrë prej Sarandet, Maestro si është puna se s'po marrim vesh. Morë edhe ne gazetarë shkoj, a është e vërtetë Jetmir, kjo është vërtetë. Tash kush është vërteta? Vërteta është që stafi që kanë thonë s'do futem, a kupton? Thash fatkeqësi e madhe janë nivele të ulta. Dhe ato që janë aty, po e marr me emra, ajo Mlloja kush është, ajo që ishte kundërshtarja e parë e orkestrës simfonike, që në jetë vet din me bë vetëm me caktu ti do ulesh këtu, ti do ulesh këtu dhe ti do ulesh këtu, se s'din asgjë tjetër. Ajo merret me artin e kulturën dhe kundër orkestrës, sa është kriju orkestra, shkrimi i parë është bërë prej asaj. Dhe ajo ka shkatërruar gjithë këtë punë që është bërë sot, është një iniciatoret bashkë me ato jena tjera mrapa që e frynë, e frynë, e frynë dhe kanë arrit në këtë grad ku janë sot. Dola me emra sepse duhet me dalë me a thënë troç, ose edhe aty në jenave që i përmenda. Pse? Sepse ato janë njerëz pa aftë, paralizuar, të cilët s'kanë kurajo të vinë aty, t'i binë, si puna e Lorenzo Sadovani, që hedh gurin mshef dorën, me emra. Ai ka qenë personi i parë që është lutur të vinë orkestër, ai shkodrani, për me kriju orkestrën simfonike. Nuk ka pranuar. Plus ka thënë, nuk jam. E dyta, jo vetëm s'jam, por kanë fillu ta pengojnë me mënyrat nga më monstruozet. Para mrapa dhe me paftërsi dalin atje, thojnë, ç'është Jetmiri? Pse? Arsyeja, din kush është? Arsyeja është se Jetmiri Na ka prish punë, se na ka hek, na ka mbledh orkestra, na ka hek të gjithë ato koncerte që këto kanë bërë që s'kanë lënë asgjë në në prapavijë. Nuk ke koncert 30 vjet të hapish. Çfarë ka orkestra Shkodrës? Gjen, a di ç'e gjen? Po, gjen bandën. Pse kanë bërë? Sepse kanë pas interesa financiare, janë mësu me marrë në emrin shoqatës, në emrin shoqatës. I kam thënë bëni transparencë. Këto muzikantët që i kanë përballë, nuk guxoni ju talleni me këto. Të paktën bëjnë transparencë me këto. Pse? Se sepse shifsha që këto soj që kishin këto interesa, që ta prishnin këtë punë, dhe ça bënin? Nuk vinin në Shkodër, shkonin e i binin veglës, këte që i përmenda, shkote i binte në Korçë. Shkote i binte andej. Më fliste për shokun e vet. Fliste për mu që Jetmir mos na bini këtu, te shkodranët që mu për fat keq vishin mi thonin gjithë. Dhe këtë do ta merrsha unë se donte dikush me bo, me e marr edhe me t'i lëpim këtij. Më fal se po them, këto lloj këto kanë arrit me nda politikisht artistët. Prandaj kam i kam mbledh sot. Është fatale për Shkodrën që të ndahen nga ana politike artistët. Do të thotë, unë pavarësisht se fola për këto dy, tre, këto prap janë njerëz si unë kam bashkëpunu, kam histori, nuk maj inate, sepse Ky problem është i tyre, s'është i imi. Problemin maj këtë që më vjen keq që Shkodra është e politizuar në art dhe në kulturë. Këta janë PD-s, këta janë PS-s. Dhe këtë punë kërciti në orkestër, prandaj ndodh edhe me me konkursin. Që unë në orkestër që që luaj, se që koncert ndërkombëtar. Këto Beethovenin, këto ose Mozartin duan ta bëjnë socialist, Mozartin socialist dhe Beethoven ta bëjmë me socialdemokratin. Ke kemi, kemi edhe Haydnin, ke kemi atë, mos është me ato drejta që janë. Ej. Edhe ku te Jetmir Barbullushi. Dëgjoni këtu. Unë shpirti jem jam i sinqert si thash edhe një herë. Nuk. Ka për të ndodhë, as ndodhë që do të isha unë, e s'kam leju që kush të merresh me politikë në orkestër. Nuk ka ndodhë ndonjëherë, edhe aty ku kam qenë, nuk ka ndodhë ndonjëherë. Unë kam miq socialist pa fund që i njoh. Me të vërtetë po ju them. S'po them krahu tjetër, mjafton të vi dikush shkoj ditë të hyj te këto të gjithë profesor njëri profesor tjetër. Tani vjen ky që s'është s'po hy te kështu që kisha një relacion shumë të mirë dhe në besë shumë gjërave me sinqeritetin më të madh dhe me një tren lapsit bën lajmërim kështu dhe mu s'më thotë asgjë. Dhe i them këtij që do kujtosh një gjë. Jetmir Barbullushi ka realizu misionin e vet, qoftë si muzikant, dhe do të them edhe këtë tjetrën, në lidhje me Filharmoninë e Shkodrës. Zemra eme, kemi vënë shinat. Unë kam qenë iniciator, ekzekutues ka qenë ai kryetari që e thashë s'kam lidhje me të si parti, po ai Bardh Spahia, ai e ka kriju dhe dha mundësinë që të filloj, dhe ajo flautiste që këto deshën me hek, që ishte punojëse e tija, që ka bë punë në mënyrë të shkëlqyeshme për krijimin e orkestrës. Këta janë tresha e cila ka çu gjithë Shkodrën për këtë punë. Dhe tani këto duan me më thonë, duan me duan me ngatërru Jetmirin me politikën, më fal. Unë marshin e Radeckit e kam drejtu njësoj si kam drejtu për Bardh Spahin, që ja çu gjithë spallën kam, e kam drejtu edhe për Benet Becin. Mos guxoni artistët shkodran t'i shkelni me kam, nuk mundeni. Unë e kam kry misionin e vet, kam vënë shinat, kam vënë edhe ato trenat, gati, se kush i jep lokomotivës, për mu, pak rëndësi ka. Unë kam realizu dhe kam thënë që Shkodra, si qytet që jemi, me traditat që kemi, me kompozitor që kemi, kemi rastin, kemi të drejtën të barazohemi në shtet, jo europian, po nga më të zhvilluarit, sepse kemi faktikisht, facto, de facto, me vepra, me kështu, dhe të krenohemi dhe duhet të shkojmë drejt orkestrës profesioniste, që gjithë të të rinjtë që i shifni ju, që i kam unë në orkestër, që dikush i bjen lokal, e shumë të rinj tjerë të cilët shkojnë e punojnë, që unë kam synu, i kam pru në konkurs, duhet ta them atë konkurs, shumica kanë ardhur prej meje. Po të kisha thënë që ju s'do vini, asnjë s'i vinte në konkurs, jeni të bindur, ja po ja them me firmë. Dhe përse? Për t'i mbledhur, sepse Shkodra ka, ka pësuar shumë, shumë gjatë tyre 30 e sa vjetëve. Dhe falni që unë ju marta kaq gjatë dhe shpreha një panoramë, por ja vlen, ja vlen që kur të merren me artistët e Shkodrës, qofshin nga çdo palë, edhe po këtej, mos guxojnë prekin artin shkodran. Do të them edhe dy llafe tjera. Pse? Sepse këto, vend që të pyesin specialistat se si duhet bërë, tek duhen bërë, këto, kanë, ky ka bërë një veprim politik Një krim politik, majni mend, shifni mirë. Krim politik duke hekur një muzikant apolitik, që jam unë. Nuk e di, jam i qartë. Dakor? Dhe prandaj ndërhyj unë, se unë e kam kry misionin. Dhe kjo histori, domethënë, më vjen keq që të bëjnë ashtu koncertesh, më fal, po ja nis nga ai koncerti i teatrit, se po të kishin pyet, nuk do kisha leju, do kisha thënë thjesht mendimin tim muzikor ju bëjeni, që vjen orkestër nga Tirana, vin shoqata nga Tirana, vjen nja dy kështu artistë me zor rrishin që s'kan lidhje me këngën popullore shkodrane, mbledhin një orkestrin me të ri atje që i bin sllavçe, marrin nja dy këngëtarë që janë detyruar për me thënë po vim se s'kemi nga t'ja majmë, Ulen e pinë me tavolina mu në mes të teatrit, se besoj e keni ndjekur, ulen e pinë me mezet më të shtrejta, që vinë prej Velipojët e lahen aty në Velipojë dhe vinë, aha ha, kjo që erdhëm se jena këtu, dhe shkodranët rrethum me, që është aja, aja, si quhet aja kur thojnë, shpeshherë, këtu kujdes se këtu rrezik krimi, si me thënë, i vejnë atë rrethimin dhe shkodranët tu pa, shkodranët e vërtetë shkretët tu pa mrapa. Tu knu kangë shkodrane, ma keq se i keni kanë knu para 30 vjetëve. Sinqerisht më vjen keq. Sinqerisht për atë paaftësinë e këtyne, kujtoshin se po bajshin diçka të bukur, edhe rrinë e bën ata shfaqje super ignorante te bashkia, tu pru të ri e tu i fut aty pa kontroll, pa kurrfarë repertori, s'po hi për më gjatë, por më vjen keq që ajo rini shkon aty dhe edukohet me atë mënyrë, pse? Se ka një staf zero. Edhe na merr edhe nga Korça, e nga merr atë nga Klani që ka ai. Pandeliu, se s'ka shkodran me bo këtë punë që e din, që e njofin, që i ka aty, që janë mjeshtra, ndaç në pikturë, ndaç në skulpturë, ndaç në muzikë që t'i thojnë, hajde këtu i mjeshtër, po, që të bëhet kjo duhet kështu. Që mos bëjnë atë budallik që kanë vu aty në kry, që është ajo miu, jo miu, bir miu, që është ajo hekri, që e kanë vu në Shkodër. Dhe unë nuk jam piktor, por kam shokë që kam marru më thënë Jetmir, të lutem. Më ankohen ato për këtë, a ju kanë thirrë një, absolutisht. Tani, unë e mbylla dhe të them. Jetmir Rrollushi, veç që të bote 5 gola, këtu, kam bërë një. Katër s'më lanë me bo. Majni mend, edhe katër tjerë Orkestrën e Shkodrës do ta çoj lart dhe më lart. Do vi rralla dhe këtyre do i bëj të fala, jo vetëm prej këtu, po edhe prej aty në orkestrave prestigjioze të që do jenë jashtë. I them keni të fala nga unë. Dakor, unë s'merrem fare me PSPD. Unë jam partia e artit. Te partia e artit s'ka as dallim feje, as krahine, as ideje. Ka Shkodër loce. Dakor? Edhe ato që kanë votu kundra, ose kanë pas një klikim, kështu që i kanë bërë një mirë ndere, i kanë lyt veprat, pavarësisht, a dasht fillimisht me më ngushllu mu, me më thonë, maestro, të lumë për punën që ki ba, pa, pa presim, s'kam s'kam absolutisht, e, hiu. Edhe ato, unë nuk i gjykoj, po më vjen keq që këtu s'guxojnë me bo këtë punë. Me thënë, me vu grushtin, do bëni kështu si them unë, se unë di edhe do bëni kështu. E, Harroje. Dakor? Dhe mendoj që s'kam lanë një pikë, kam folë shumë, pse? Se du mi sqaru gjanat, edhe me ato që mendojnë se e, s'du që të mendojnë kush për politikën, kam bindjet e mia, dhe për muzikën, më fal, e kam të trashëguar prej këtij vend, këtu ku jena, shef, Shkodrës. Këtu jam rrit, këtu kam, kam historinë. Prandaj unë vi pa interes, s'kam interesa. Unë s'bahem palë, për ça? Për 2 lekë, për 3 lekë, s'ndodh. Kur e zemra mrena, këta tjerat janë kot. Ju falënderoj shumë. Pra profesor, e quni një heqje politike përfundimisht? Këtë timen? Dëgjo, këtë merre si dush ti, po kanë bërë një ngatërrim shumë të madh. Që Jetmirin e kanë ngatërru me palën tjetër. E kanë qujt klauzol të asaj se ato dinë mirë që ato nuk janë krijuesit të orkestrës. Këtë ato e dinë mirë. Po kanë ngatërru Jetmirin. Jetmiri nuk ka lidhje se ka qillu atyre që e kanë bërë ato e dinë që s'e kanë bërë vetë. Por du ta them edhe këtë që fillimisht ky që është sot Benet Beci dha parat për orkestrën dhe bëri hapin e parë që e kërkova unë me ngulm sepse që të funksiononte. Duhet ta sqaroj edhe këtë. Dhe sinqerisht besova vetëm te te ky njeri. Në shkuptim, se nuk u merrsha, ju e them troç, nuk u merrsha me pjesën tjetër mrapa se e disha se çfarë kontrapunti kishte Shkodra. Mjafton ndeshën pjacë, xhiro thonë, maestro, ka marr fund ky, ka marr fund Shkodra. E, dëgjoshe këtu ishte film. Edhe ke herë u kënaqesha me këtë histori. Por fakti është kështu që kjo histori është krejt e thjeshtë. Që këto gabuan tek unë, që s'kishte lidhje Jetmiri me politikën, por ishte një njeri korrekt dhe s'do gjej kurrë më të mirë se mua. Vazhdoi edhe një 10 vjet sepse nuk kishte interesa politike. Por duhet them dhe këtë që unë edhe duartrokitjet, duartrokitjet e Shkodrës, unë i njoh me vesh Do thonë një njeri si është e mujtë në mirë. Ja, unë i njoh me vesh kur janë demokrate, kur janë socialiste, kur janë socialdemokrate, i njoh nga veshi, s'i njoh me lexu gazetën. Por më vjen keq për një gjë, që atmosfera ka qenë tjetër, krejt Ku ishin dhe ai që ka qenë kryetar bashkie, s'du ta përmend, edhe një herë po e them, se duhet ta them, Jetmir Barbullushi tha, dëgjo. Se unë i kërkova po të njëjtën gjë, që t'i çonte paratë orkestrës të mbijetonte. Se s'mund nuk mund të vinë kush, e me të lagë oborrin prej Tiranës, me të lagë oborrin t'i japësh 80000 lekë, vin 8 herë në muaj në Shkodër, nuk ndodh. Është budallik. Atëherë që të funksiononte, u dote kështu. Jetmir Rrollushi, ma maj orkestrën këtu ku e ke, në qendër, sepse unë kam më tepër se ç'mendon ti. Ti mendon deri këtu, po unë mendoj edhe më tepër. Kjo, nga kjo fjalë, unë kam rru, domethënë, kuadër këtu. Këto si duket, sinqerisht e kam respektu shumë këtë që është, kisha lloj besimi, për fat keq, stafi që ka ky dhe niveli që janë aty, Janë qesharak. Elda Laro, profesor, ju ka kontaktu? Elda Laro, një gjë, jo, Elda Laro, nga Elda Laro mora vesh unë që, që kjo është bërë drejtore artistike, po Elda Laro kishte ardhur te ky koncerti tjetër i Ram Lahit nga këto, sepse janë lidhje edhe shoqërore, por ajo një vajzë shkodrane, shumë e talentuar, dhe një vajzë me gjithë mend e talentuar që ka jetuar atje, dhe sigurisht është në, duhet ta them, në drejtim të duhur, po ka rrugë shumë gjatë për bërë, por nuk ka kontaktuar kështu personalisht, por tash ish parë, po shifsha një klikim që kishte pëlqyer dikund se e tha që herë, unë me Elda Laron, unë kam kënaqësi të jetë e jo vetëm Elda Laro, po të jetë edhe më të mirë se unë në kuptimin e trive. Dakor? Se ky ky zanat që kam unë do është kështu, është not që mësohet në deti, tham unë. Sa ma vite të kesh, aq më tepër kupton. Dakor? Pra pse e thashë te? Unë edhe në Tiranë kur kam qenë, të gjithë shfaqjet e të hujve, se këto i quajnë koncert ndërkombëtar, si me thanë. Do vi filani nga jashtë edhe kujtojnë se ç'po bëhet. Kuptimin e mirë. Unë kam pregadit të gjithë koncertet e të gjithë dirigjentëve botërorë që kanë ardhur në radio televizion për 32 vjet me radhë. I ka pregadit ky shoku këtu. Dhe nuk kam asgjë me ato muzikantë që sinqerisht kanë një farë dhe muzikantët më më të zot që kam has në jetë time, që sot i kam miq, duhet ta dini, që kam lidhje me se është e, mos ma qun kush për mendjemadhësi, me figura shumë të mëdha botërore dhe kur flasin këj herë, mu më vjen zor me komuniku se flasin me superlativa, por nuk e, nuk gjykoj fare atë, Fare, fare, uroj mirë e ma mirë, sepse thashë një herë, unë shinat i kam dhënë dhe nuk më intereson se çfarë do bëjnë këto se s'është në dorën time. Dakor? Nuk e di, a më kuptuat. A? Dhe edhe këto tjerat pastaj që hynë me diskutu për kolegët dhe për këto, unë si natyrë nuk kam diskutu kurrë për kolegët në jetën time. Kurrë. Kushdo qoftë edhe atë vajzë e konsideroj vajzë shkodrane kolege, i them. Kolege. Dakor? Lena atë e koshta qefin e vet, por gjithkush kur flet diçka, domethënë, si, sigurisht që janë zot ta bëjnë, bërë. Dakor? Nuk kam asnjë, edhe ma kuptoni ato që marrin vesh, pse se kam kryu, e kam mbaru misionin, e them edhe një herë. Domethënë, e kam kry atë që kam dashur me bo. E kam fut shkollën në atë rrugë ku duhet dhe keni për të pa, sepse këto egot politike, po ja nxjerrë këtë, edhe këtë sekret, që tash jemi ne, ne do bëjmë këtë, se çfarë do bëjmë këto? Do, do bëjnë po të njëjtin takt siç kanë bërë me atë, me atë qeverinë që ishte më përpara. Atyre s'i jepshin lek, edhe ato të shkretë, çfarë do bëjnë? Si do drejtonin ata? Ato këste punë bënë edhe me mu një vit, më lanë pa asnjë ndihmë dhe thanë ky lojtari këtij s'ka ka ik, ky do iki vetë. Unë si ika. Këtu nuk e hangra këtë që ti iksha. Ça do bëjnë? Do hedhin lek. Mirë, po kjo është të mirën e orkestrës, ishalla e bëjnë profesioniste, po e bëjnë profesioniste, se kështu do vi, mos vishin këto, do bëjnë ato tjerët. Por ne e nisëm. Dhe unë këtu thashë kam kry misionin si shkodran, dakor? Më kuptuat besoj? Mund drejtohet nga larg orkestra? Si? Mund drejtohet nga larg orkestra, ku është Elda? Tashi nuk do futem në thellësi, po du di një gjë, që unë që kam marrë këtu kam pas favor. Shihni shpinë teme që është e vjetra me vite këtu, kam pas favor që i kam marrë në shtëpinë teme, kam ne edhe hapshe derën, hapshe edhe penxheren, sepse merrte ajër shtëpia dhe shife, na kena edhe këtë kënaqësinë tonë që këta këta pemë se atje tjera s'ka hiç. Nese, këtu marr frymë unë. Edhe një lek tjetër që po ju them që unë jam pensionist, s'kam marrë asnjë levdatë nga shteti jem, po ju them edhe një dy gjëra sekret, dhe ta nigjojnë gjithë Shqipëria, E di që kam kërku si kushdo tjetër një pension dhe ma e kanë aprovu ato, nuk e kam ashtu që e ka ai që është kryeministri i Shqipërisë e ka përpara tash nja dy vjet, si duket e shef emrin e të mirit, po si duket s'i bën përshtypje. Dhe sigurisht kam edhe një tjetër propozim, jo se kam kërku unë, po që është institucionit tim ku kam punuar 32 vjet, 2 vjet presidencë që ka propozu ato, jo unë, për nder i kombit. Tani, do i them dy gjëra edhe këtyre distanceve, me gjithë respektin e madh personal që kam për pozicionet e tyre, sepse unë si natyrë respektoj shumë postin. Kushdo qoftë, qofsh armiku jem, je në post, unë e respektoj. Edhe ai që është artist atje që drejton si kryeministër, e ka gen artisti, e merr vesh do të thotë arti, edhe ai që është president, unë nuk ato letrat majni pini longun. Unë s'merrem me letrat, s'më interesojnë fare. Unë i kam de facto gjërat, janë të dokumentuara, por nuk ju falet. Asnjërit. Shkodër kontribut qysh në në 9 vjeç kam marrë Ato që i thojnë meritat, duartrokitjet më të mëdha të Teatrit Migjeni i kam marrë prej qysh fëmijë. Dhe kam marrë satisfaksionet që rrallë muzikant ka pas fat t'i ketë, me kam bashkëpunime, do të flas për veten, me tanë kompozitorët shqiptarë mrena dhe me instrumentistat dhe jashtë. Dhe nuk më bëjnë përshtypje letrat. Prandaj thash, fola me këtë gjuhë sepse nuk jam i partisë. Po të kisha qenë ndoshta kisha shku me iu lut një partiaku t'i thoja që a, a di si, a ka mundësi, jo. I kanë propozu vetë ato. Tashi, s'vuj për këte, sepse kush nuk ka qef të marrë një, një dekoratë ose një çmim. Më thoni ka në një, jo. Por, mënyra se si i bëjnë këto që duhet t'i lëpihesh dikur që të kesh edhe këtë lumturi, për fat keq natyra jeme nuk nuk e bën dot. Për sa i përket thash anës politike, ja ku po ja them këtu, është personale dhe është mungesë kulture të deklarosh për ke je, historikisht po ja them. Nuk kam gjë as me historinë, kam punu për Enver Hoxhën, kam punu jashtë, kam dalë qysh 81-shin sa e talentit tem, kam dalë jashtë, kam ba muzikë, ashtu kam qenë i gatuar me atë, unë, 71 vjet, nuk jap votë tyre. Jap me krahun demokratik. Ndonëse mund të kem mendime shumë mira për shumë personalitete në mendimin tim si artist. Pse e the mirë? Do ta them. Që ta dinë mirë që është e drejta ime personale dhe mos ngatërrojnë Jetmirin politikisht me atë kështu. Kështu që i bëj thirrje edhe atyre ta kuptojnë drejt të gjithën, por te unë s'ka për të ndodhur një herë që të votoj për ata. Dakor? Këtë nuk i jap llogari kërkuj, është pjesë e shpirtit tem e Shkodrës. Dakor? Dhe pikërisht mund të thojnë pse përzgjedhje politike. Nuk jam politik. Ktu kanë bërë gafë të madhe. Ktu kanë bërë gafën më të madhe që më kanë konsideruar politik. Po të kishe qenë ndryshe, sinqerisht do e kërkosha thashë ndjesë. Deri tash po ju them edhe sekretin tjetër, kam nja pesë parti politike që më kërkojnë me kanë kryesi. I tham falni, shkoft marrë, i tham, edhe kështu politikisht, ju shkoft marrë, i tham, po unë s'jam për atë punë, jam muzikë, këngëtari, fizarmonik, dakor? E tjerë. Kështu që kaq shumë kam folë sot, sa s'ka si bëhet më mirë, pa, më mirë kur flet, që ta marrin vesh kush është Shkodra. Ej, Kaq. Keni kujdes me Shkodrën. Nuk mundeni Shkodrën ju me barazu. Ku do unë? Pse? Sepse ka traditë shumë madhe. Dhe ai që s'e kupton këtë, është fati atij, atij më vjen shumë keq për atë që drejton, se fali Zot se s'din se çka kanë bërë. Fal.